نسى ترجم دورة تشكيل الماكينة طبعا تشكيل بنيوية تشكيل إيرش تشكيل كوي تاكشتو تاكشتو طلاب لازم تنبو فزر يثيري يبريتان كرا بريمشا سي بريتان كرا بريمشا يثيري يتون مس سيزدان يرى مس بغاتيس مس بغاتيس ومس فلندرين الله أعطى لنا بغاتان ne duhet jemi në allot të vëndërgosë. Sa i kresyt ka begatia, shë kujtës, shë bukuri, shë mirësi. Sa i kresyt ka fëndimi, ka shë mëkate, shë qinë, shë dëpsi, i thyrët. Andaj në duan që e ka qëtë pegamberi sa ose se i gjithë një stifar, që ka zëtriju i kërki falës, është forma më e kompletuar e kërkim faljes, pse e bënë këtë doa ka që në nësore, ka që nësë shkërë, ku shë e bënë? Këtë dhikë bikë takime. Në këtë doa këtë një dhe këtë, e bu u leke, binim me t'i ka leje, më e bu u bi, dhe në bi, unë e pranoj se mirësi të vinë nga teje, dhe e pranoj se më kodët i për meje, fa këtër li, më fa në zonë. Fa inë në u leje, dhe fërë dhënu me Këto dyja tek i thyri takuaj në gjithë moment, gjithë me i këtë shafë. Dërso, për nesë nuk ka thyrje për Allah si duhet, qëfar shë i pa thyri? Shë falenderim të kompletuar për begati të mëmbeta. E pëse unë së kom këtë? Te kësha pas këtë një kësha me qimë kështu, te kështu më rratë. Ja përmerët Allah u gjenderon, se kësha Allah u gjenderon, thë në përmerët, për një grupë të njerëzë, këtë një kam Je mundu në alikja në sëllëm, ta përmendin ty se jam për musliman, prej që mi vuna musliman, dhe në hamna musliman t'ja mu ma mirë. Prej që më falem mund, gjamia ka fërru që të shtuat. Prej që në po falem, u e gjama mirë i ka punit. Prej që më mërë, ku është i e tjo? Ku është i e tjo? E shë vete se aja është pikë ndryshimi, i gjendjesën, Se muslimane, pse ta e ka nuk takohet begatia me mëkatin, ta e kusht takohet mirësia e ti me begatit e mëndë këtë avë. Kjo do një mes në thyrin e të pathyrin. Aj që i thyrin për Allah më mua, aj që e mështë të Allah të shumëta, begatit Allah më maja i mërë. Sikur që e ka përkët Alion, radiallahu të alani, më kërë fasë vahte, ja e mirë këmi, a më si u gdhive, si u zhjohë për shme sëmëtore, tha imbuluar me begati e i tërpënuar nga mëkatë dhe mëngësitë. Ja, kjo është zimja, kjo është dita ja, i mbuluar nga begati e i tërpënuar nga mëngësitë. I mbuluar nga begati të Allah e i tërpënuar nga mëngësitë. Ajde që kështu jetë në tërpënë, thërë. Sa i mirë, sa i buë të jetë. Unë në dëmonë është gabimi, sirë gjendje të jemë rëndëshme. Që ka veqë me paramendu të tërgjendje. Me e përjetë u mojë, pa me e përjetë u mojë. Këtë gjendë një që e sheshe, si kur që i ka thonë, njerë për devatëshme ka qenë mojë të vdekës, edhe kanë gjendë të mërzitë të rejtë, kanë thonë, ka thonë me e mërshkua. I kanë thonë, kur ti ke qenë të ankurin devatëshme, kur anë nuk këndonë nga dore jote, ta fanë dhe Allah, hopë. A ta ka më nëse këtu është harë i ti jote. Qëfarë thonë? Vëllohi thasë se kom dërta ma falë, se e ti që ma falë. Nga se një kur desë duhet këtë në ditë për Allah. A të ku e ki halën? A të kam të turbi, se kam të falja. E kam të turbi, që kam ka dhonë e që ka kam dojë. Këtu është halën e rafë. Sa mundësim i ka dhonë? Më ka begatu me sa Ramazana. Ku është gjendje e rafë? Ku është gjendje? Më ka begatu me sa kuptimi, me sa ligjeraka, me sa mësime. Më ka begatu allo me këtë, me këtë. Ku është produkti? Ku është gjendje? A nej? Sikur se i dhe të prindi gjallë dhe të shkollat më të mjetë këmë që më mjerë. Këtë këmë punu me trenire, me gjitha që ti kesh më spiri. Qëka o kërë rezultatë? Qëka o kërë shumë? Po më falë, po sëmë punë falë o do? Ta falë i ka sëmë punë po më halalë. Po ku e ndërgjegja? Ku është turpi? Ta dhejë më së komunikërë i më halalë që këpëti këtë i vërtikë. A më falë, asë më falë. Kjo është komunikim shumë i ftaftë. Ta falë. Së është falës nëse këtë përfalje. Kua turpi?
qu'à toi, le russe. Oh, zot, chantier. C'est quoi, niaise de l'autre gars, je m'en pas. Je m'en dégage pour moi. C'est quoi, de l'autre, c'est du reste. Je m'en dis, c'est un chat. On doit me placer dans la Palestine, Gaza. Njerëzit, njerëzit që nuk ka situatë që i dhenë në kuptim dhe që të shmërisë. Dhe kjo e tregu e sa ka të thyrë para Allahot, aje që para Allahot dhe, nuk e thënë pas të ejtë, asë jërë. Par në, të gjithë të jumë njëri, të gjithë të që ka më cintu një me i pasi humë, e thëtë, në nësia Allah me këmë i knaqë. Nuk e di pëse e thëtë këtë më njëri, ma. Se nuk shpërbetë këtë më. Nuk përsham më të thuje se pastaj ta paguj një haqë. Që të s'pja paguj, da s'ku përra së vazhëm. S'kajtë desë me dhënë këtë, aja dhënë nga bindja. Ti se kuptën si për nga meri sa sëllëm fale një atët, i fyrështi këmpën nga të një një gjatë këmpë, kur dëmë të nga nësejgjëne, të të ajsa, i prekë të këmpë që, në të dhe pak se s'kam ku të bëjsejgjëne, nga namazi i gjarë e krye këmbe e fërre ku në abdhe në shëkura duha t'jem në falëruz për qëka me falëru? Për një dhomë të si ku t'falësh? Mirë një zxedhin me disponim këtë dhomë pak rita me mirë të bukon nese këtu ne i këtë lukë se kemi dhe prap në brendit të zemrës kemi një kërkes kësh me qede pak me modet pak me kështë apo, pse? S'ka fyrje, s'ka turp për lotë mundo, për nejmi të nastuar kemi kërkeset e panumër ta për dunja, ndërsa interesim minimal për ta kërkuj dhe për ta shtu ahiretit. Kjo e të mëzër gjendja që ne du me nëshu këtë pozitiv. Dhe shmija këtë e tyri ka me thyj për të panumër. Begati du të me thyj. Me tërpu për lagjën e gjenalu. Sikur që për të shumë e thore e mulla. E thyri në natë, ngërstia dhe hongër mirë. Hongër mish mirë. E ka njerës që shikur që po hanë hoqëa, që po vesh hoqëa. Ka njerës të pa. E i thanë hoqë, ti po hanë kështu, të mishë i parë. Tha, kjo është si për që është e punëtorit. U shi i mirë, pas të nga duhe e sërë kusha. I dëndë të me thamë së tash, natër është e gjatë, ti shë më të flenë, e kjoj që jam nga këtë mishë, ka ku e shkri mishë i pas të jetë. Andaj, gëzë me ka ti shkri shpunë. Po dhe të shirë, dhe të shirë begatia ma në ty, në falëndrim, në tyrje, në dhërëm, kjo është përëtësia. I thyri kështu ma, bëmë këtë dy takime, begatit edhe mëkatët. Kur të dy atë takon, sa të i përkaj në remëla, përëdhën një gjendje të thyrjes, të paj me gjithë, përëdhën të mëndurat. Dhe të dëmëdës, nga gjendje e njëri të thyrë, që posulina me arrit atje, është se i thyri, për Allah më nëmër, nuk e shërbim në ti asë njën e përqime tjero. Në raport me tjero thotë, unë e të esha një mëkat, po këtë i që fashtë të kimi pa të kallohë. Nëse ka një punë që nuk e dhja. Nëse ka një punë që nuk e dhja. Në ndërse, ata të unë e shuajnë dhjerën, pa të nuk e dhja në kante që më mëratë. Në e kur dhe të njerëzit, kur rrimi njerëzit, nuk rrimi e përsi. Nuk rrimi ma që ja këta më katarat, ja këta që kom i denua Allah i manuar. Jo, nuk fëmë kështo. A i që nuk është të fyrë atyre. Kushtë një që ka pa të njerëzit, nga mirësit, nërsonë një që ka pa të një nga njësitë. Përndaj, njëri i thyrë, para Allah i manuar, ka dëshirë që ti ketë të fshevra punë të mira, shumë ma tepër, se që ka në dërshirë, ti ketë të fshevra punë të dojë. Për të dhe nga, njerëzit e rëndonë së ne, që ka me përthyre. Për shamë të dhe dhe, nëse për që për një të keqe, një punë të sakurë të keqe, e që e ke bo, gjitho bisedë, më hëmbet, që mund të shpijet e atje, ti ja ku ku të këmbet. Së të janë aftër është më këtë, e mbulanë, e mëshejrë është më atër. Ndërsa kur bia nuk fërën e pak punë të mirë, qëto pëngjesë që delë në rrugën e afirmimit të punës mirë tjene atë më atër. Në më është tjerë, që të delë punë në kësheshtë. Që delë punë në kësheshtë. Andaj,
nga fjalori i të pathyrëve është nuk kam më kaqtu po disha gjerushur e di fan dieni subhanu Allah ma çaj Allah i mënduar fan dieni fan dieni ose për shembull isha në bronë notën Allah më fanë që më kaqtu po kam qef edhe kështu një otë rrugë për e tine që së pokazujnë që një po për fjallore Allah e kompletu komunikim me Allah e thonë në rej anë pa e problema pa atë notën tjetër dhe më që së shetë nuk u thuj po diqka tjetër e këto e kanë zëmë në kam miru në gjunat mi kanë zëmë po a e punë të miramin mi kanë zëmë e ku të të radika i thyri s'ka që e këtë i thyri Nga të një rasit me taku njerë të mëzër edhe hoqja në mëndë të dashët që ka mund punë lojët mira lojët ku që në rasit nërë të ishte do të punë hatash në të lojët në mundë kështë aratu një nga hitë madhe me do të punë projekte në atë para 20 vjetë Diri njerë me thonë hoqë a e të nga spitorin që i kene që po shkollën që i kene që po dhe një vipo që në shkollë që shumë në këtë dirë është e harru të ta në vira një dolo Thote me hejme e ula, i dëvëshmi, punë të mire, i lëmrata, i fundë strajsi, nërsa punë të këshin që përpora, këtu të miljarë ume për mështërë. Ndërse i pathyri, punë të mire që përpora. A që që akumë mojë, sa i në më katara, ma që pa që akumë mojë. Edhe që me shëvidet më thejnë e përsi i dajtë tjere. Ndaj i thyri, që kësë Allah të kërë të dhe, ma i bëndu rrahmani ledhine, jem shumë Ja da që eci për tu të qeta, nuk pëjnë rënuja, nuk pëjnë trajshyra, nuk pëjnë probleme, eci duke i qeta të. Eci duke në pameti të shë që e kam bulluar thyre për Allah më nukon. E shë që e kam bullu modestia. Si kështë ka thonë Aisha dhe Allah të arana, është një moral, është një stjeti një kjerë, që shumice ju e pëjnë në gjëzhoni, ndërsa është në paza është gjëgjeje. I të nështë e rënë me se Mërësia që në mundëtanë? Me e përmën të vërdim nga qëtë kushtë. I thyrëri, Allah përdua, e përmën të vërdim nga qëtë kushtë. Dhe nuk i përbush njerët një baza, përshama të nivellit të tyre, të gjuhës, të racës, të pozitës, që ka përkutë. I respektam në rëmë të Allah që në gjërë. Nuk thëtë, këmë të rëmënu tash, qëka është vërdim. Këtë i thyrë nuk e thëtë. Pa dukur i rëndon, i ka këshëllu, ka thonë mire, ka thonë filonë, publikisht apë. Se ka pasë të në ashtë. Me dojë për rezme, thonë, kam gavu. Me thonë për rezme, filoni më kam sëllu. Sëtë në hezitojmë në citime tonë, në rejtësësuarë, ka një shëndon, që të rëfjuarë, aja është hadim. Jam vërsh vetë të zëllatë. Së jam panë do që janë të përmërinë me kërë mautët të cjaj, përmënatë. Thu i ka thonë pejgamberit t'i ki respekt, ki se ma, ose për fjallë djetarëve, ma është e rëndësishme që njerëzit me ma një fjallë pëse ka thonë imam e Buhanifja, se që nga me në sërëma, ku është në sërëma? E të dujnë është e Buhanifëm, se fjallë është e dina, a e ka thonë? Ose imam Shafiru, se që imam të rëmë. Citujnë fjallë, marim dopi i përvitime, e në shefim nga ku që kemi marë tëtë. Së në kemi qërë që dikush në azët djelën e autoritetit faktisështë. Kjo të në të kushe, s'ka thyrje, s'ka thyrje. Andaj, i kanë thonë njerë më një bëjtë më blazinës të mëzat. I kanë thonë, kër është bo halife, i kanë thonë, me që jenë në fundë, e ka qimi si putë i lurë, ka me që jenë në fundë, ka më pëse në bjenë me dine, dhe të fundë me jetu, e pastaj dvorosim pra në gjyqë të njerëtët. Dvorosim të pejgamberi së osërë. E ka qënë halife! E ka qënë drejtë të djetë kush ka qënë mame një bëjtë Magazizër. Ka në jenë me dine, ditë më nëmë ta, jetën hara, bënë i badet, kur të vdes dvorosim afër pejgamberi së osërë. Që ka qënë drejtë? Si ka qënë rakimi tjerë? Që ka një në thyrë? Onë më vorosë, e pësa onë më vorosë,